Përshëndetje nxënës, sot do flasim për ditarin. Çfarë është ditari? Ditari është një shkrim personal. Blok ku mbahen shënimet e një dite. Ditari im, miku im, ku unë i tregoj të sekretet dhe të fshehtat e mia. Kam besim te ai. Më kupton kur jam i shqetësuar. Çfarë do të keni parasysh te ditari kur shkruajmë ditar? Strukturën, dhe cila struktura? Hyrje, zhvillimi dhe mbyllje. Hyrja është data, kujdes e data, fjalët hyrëse, i dashur ditar. Zhvillimi shtjellon ngjarje që ka ndodhur gjatë ditës. Përdor kohën. Ti mund përdorësh kohën e tashme ose të kryen e thjesht sipas ngjarjes që tregon. Përdor veten e parë. Mbyllje, mbyllje fjalët mbyllëse, të dua, apo takohemi së shpejti. Por përveçse ditarit vjetjak, kemi dhe ditarin libër. Ku ndryshojnë? Dhe cilë është e përbashkët ndërmjet ditarit libër dhe ditarit personal? Ditari libër lexohet nga të gjithë. Kurse ditari personal, në ditarin personal, autori dhe lexuesi janë një. Po e përbashkëta, kanë strukturë të njëjtë, shkruhen në vetën e parë. Ju do ta lexoni pjesën, keni një model ditari këtu, dhe do të keni si detyrë pikën këtu, shkruani një fletë ditari sipas modelit të mësipërm, zgjidhni njërin nga temat që dëshironi, aktiviteti një dite, një ngjarje interesante, një ndjesi të re që keni provuar, një konflikt kulturor në shoqëri e tjera. Si mësime tjera, nuk mund t'i zhvillojmë të gjitha, por gjëra në temat kryesore. Mirë, do kalojmë dhe tek gjuha. Jemi akoma tek morfologjia. Shikojmë disa ushtrime dhe pash dhe detyra tuaja, por disa nxënës janë të paqartë. Kur është para fjalë dhe kur është ndaj folje. Shohim ushtrimin 4. Fjalët me të zeza nënvizoni me një vi kur përdoren si para fjalë dhe me dy vija kur përdoren si ndaj folje. Dy fytyrat u nderen drejt ndriçimeve të zbeta. Drejt kujt? Drejt ndriçimeve të zbeta dhe është para emri dhe këtu kemi në këtë rast në fjala drejt është para fjalë. Drejt burimeve rrezatuese edhe këtu fjala drejt është para fjalë. Ti më vë përball ata që pas kanë bërë luftra të mëdha. Kujdes, fjala përball këtu është ndaj folje. Pse nuk më thua drejt? Edhe këtu kujdes, drejt është ndaj folje. Ai hodhi poshtë dashurinë e tij. Kë hodhi poshtë dashurinë e të gjithëve? Si hodhi poshtë? E mohoi. Dhe poshtë këtu është ndaj folje. A, shikojmë këtu, u enda poshtë shtëpis, poshtë kujt, poshtë shtëpis, dhe në këtë rast, poshtë është para fjalë. Përball atyre kreshtave, përball kujt, përball atyre kreshtave, pra këtu përball, jo në si në rastin e mësi, këtu kemi para fjalë. Pesën, fjalët me të zeza nënvizoni me një vi ku përdonë si para fjalë dhe me dy vija ku përdonë si emra. Rëza e malit është e mbushur me gjelbrim. Kemi krye fjalën rëza e malit e shprehur me grup emror. Rëza në këtë rast është emër rëza e malit. Sa i përqind të rinjtë në hije rëz ndonjë pemë? Rëz kujt? Rëz ndonjë pemë, këtu është para fjalë. Ana e djathtë e rrugës ishte e bllokuar nga trafiku. Ana e djathtë që kemi grup emror, ana është këtu në këtë rast është emër. Anës rrugës, anës kujt? Anës rrugës, në këtë rast, këtu është para fjalë. Buzdetit, buz kujt? Buzdetit, këtu është para fjalë rastës rrjedhore. Buza e filxhanit kishte një krisje të lehtë, buza e kujt? E filxhanit është në këtë rast, është emër. Mirë, kalojmë tek 6-a. Në fjalitën e poshtme, gjeni lizat bashkëndise dhe thoni shloj janë. Të
ju keni parasysh lizat, i kemi bashkërënditse dhe nënërënditse. Ju kam thënë, ja u kam shpjeguar kur pjesa kryesore, kur pjesa nënënditur varet e pjesa kryesore, janë liza nënënditse dhe i kemi bërë në tabelë. Disa të shërën të lexojnë romane, kurse disa të tjerë duan më shumë librat, kush është liza, kurse edhe kjo është liza bashkëndise, kundërshtuese. Në këtë qast, as nuk mund të ha, as nuk mund të pi, as është liza bashkëndise, dhe kjo liza të përsëritura, pra që janë liza bashkëndise, shtuese. Në njëri kat, në tjetin kaloj, ose në ashensor, ose në përmjet shkallëve, ose është liza bashkëndise, dhe ose me këtë, ose me atë, pra, ose me ashensor, ose në përmjet shkallis bashkëndise, dhe quese. E mura në telefon, por nuk mu përgjigjë, por është lidhës kundërshtuese. Prandaj, është lidhës bashkëndise përmbyllëse. Pra kujdes, kalojnë dhe ushtrime tjera, gjeni lidhësat me nëndisi në fjalit e më poshtme, do bëj disa fjali, dhe fjali tjera do t'i bëni jo. Kur më në fund sosi në shtëpin, ku banonte, unë dalë një grim. Kur më në tregon kohën dhe është lidhës në nëndit se kohore, nuk më të qëndroj një fjali, kur më në fund sosi në shtëpin. Së më të qëndroj më vete dhe është lidhës në nëndit se kohore, në shtëpin ku banonte, kujdes, ku nuk është lidhës në nënditse vendore, në të cilën banonte dhe i bie ndaj folje lidhore, do ta mësoj më vonë që është pjesë në nënditur përcaktore. Desha të mësoj emrin e ti, se a e kishte harruar, pa shkruante. Kjo seja është lidhës, sepse a e kishte harë tregon shkakun, dhe kjo është lidhës në nënditse, shkakore. Në qovë se do të vishë edhe ti, të lutë më njëfto më parë. Nëse më njëfton, pra vendos një kusht të caktuar, dhe në qovë të se, është lidhës në nënditse kushtore. Me qenë se përshtyme me ishte tharë nga të bërtiturat me forës të titullit, pasir ma o doli si një kërcitje e derës. Atëhere, me qenë se përshtyme e lejon dhe primin, dhe lidhës në nënditse lejore. Pra kështu të vazhdoni me radhë të kushtrimet këtu. Nishin do të keni në faqe 226, do lexoni për test, kujdes, duke filluar nga emri deri te parafjala. Do i keni në test vetëm morfologjin, emri te parafjala, nuk do t'i keni parashtesat e prapashtesat e fonetika, por nga emri te parafjala. Emri, mbi emri, për emri, për emrat për vetor dhe për emrat dëftor. Kur është për emrë vetor, kur është për emrë dëftor. Kujdes, tek lidhzat, ndaj foljet dhe parafjalet. Dhe një pjesë letrare. Lexoni këto 2-3 ditë, sepse do të keni test. Ju falë.